Thonë që nëse punon jashtë orarit paguhesh më shumë. Në fakt ka pronarë që bëjnë dy vesh shurdh dhe dy sy qorr. Dhe pastaj punëtori i shkretë nuk di se ç'të bëjë. Piceri Xhango! Piceri Xhango, natën e mirë Lale. Alo! Alo? E, Mulio, Muli! E, Mulo, ti je? Mos thuj masnej pse m've gjobë, a je tu flejt në orar të punës? Jo mo Mulo, jam tu punu në orar të gjumit. E, me këto, shaka tashi, një gjë këtu. E. Jo me atë bjondën. Po. Po mori e brunja, thuj që jo me grun. Po sikur të mori gruja, ça t'i them? Po pse po pyetje kaq të vështira mo burrë? Pse po pyetje valla, pse na e prish muhabetin kot? Ik se jam tu ik në shtëpi fare. E lepurusi vogël, lepurusi. Piceri Xhango, mirëmbrëma Lale. Alo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma Lale. Si ti je Xhango? Po Lale, ça do porosisni? Ej. Urdhëro. O motra, ke morë me porosit apo me u tall ti? Ej, o Xhango. Po. Ej, po sa mirë e tunsh e ke tubi me lale. Ti s'më ke pa live se do të ikte petlla fare pas. Paska ngel pa punë motra e s'ka ça të boj me në telefon. Piceri Xhango mirëmbrëma Lale. Alo, sha t'jesh ai Xhango. Sa unë, sa unë jam. Ça do porosisni Lale? Desha veç një picë vegetariane me sallom derrit. Edhe një herë fol çik avaz se s'e mora vesh. Desha veç një picë vegetariane me sallom derrit. Ka për të kushtu shtrenjtë motra se s'e ke ke menuja. S'ka problem. Ma thuaj pak adresën të lutem? Sa hyn Kamëz futu tek bulevardi blu. Blu. Bashku tek rruga Mërgimi osht rrotullimi Modern Talking. She aty është rruga Living La Vida Loca. E kalon edhe atë dhe përballë është rruga Aspirata. Ktheu tek rruga Syri Kaltër dhe del tek rruga Dallëndyshet. Në fund saj asht rruga Chuck Norris. She aty jam unë tu të prit ty Xhango. O motra me këtë adresë që më dhe ti harrova fare ça kishe porosit mi. Ça janë këto adresa në Kamëz kësu më. Xhango. Po. A do vish të ma sjellësh mas orës 12? Pas 12-ës, po ne në orën 10 e mbyllim, ku hahet pica aq vonë? Hec mas 12 se atëherë më ikën burri. Mos e vrit menjen për tu pse kom hardhi rrushin n'bahçe. Ej, ka ik truni i njerëzve për zot ne. Ka ardhë funi i botës për zotin, ë, pu, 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 me morë telefon si me qenë 0900-ta. Piceri Xhango, mirëmbrëma Lale. Mos harro n'Kamëz, a mirë a? O motra, merru me burrin tat, mi m'le mu jam truni i ri kom jetën time. E burrit tem nuk i zë mo brumi. Pikë e zezë, pikë e zezë, pikë e zezë, pikë e zezë, të më sëmë. Kamëz bulevardi blu. Piceri Xhango, mirëmbrëma Lale. Vdekt mami për ty mo! O macen teme! Shpirti mamit! A do vish në shpi sot ne? Po mami. A të bëj mami çik bukë thekme me vaj ullini, djathë bardhë e kos me damota? Jo mami. Çona, a e pagove internetin që të flas në Skype me shoqet re? Po mami, e pagova internetin, për ça more? Shumë mirë, një gjë mamin tash. Takova sot te shoqet feminisë, mm -hmm. ene ajo punon me një shoqatë fitimprurëse. Janë 200 gra aty. Edhe? Ene kanë kanë shumë qejf të vdesin për ty, mo, marrin, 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 vdek, vdek. Edhe? Ene po më thoshte ajo shoqja, a je i lirë ti për 8 mars, se do mblidhen gjithë ata? Nuk nihen femrat fare sot. Po ik o ma janë këto muhabete që më bo këtu s'ke turp je edhe ti do shkosh aty e? Qyqa, me ke të fol tyre? Si e të shkoj unë atje, kam rritë mençur nëse? E pra. Ça më di ti mu? Çuna mos më fol mua, shumë mos më ofendo. Unë do shkoj me një vend tjetër. Ik o ma, ik se mërzite fare, s'du me fol fare, fare s'du me fol. A Mirë. mraft pika mamit, që të mërzit aty. Një gjë këtu. Më fal mi mam, më fal. Po e kam shoqe familjen e nuk i thosha dot jo ma. Po, Një ik o gjë, ma. një sekond, një sekond se kam këtu afër na foli. Jo, Fali, jo, fali, jo. fali, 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 Po fali, ma nuk fali, du fali, për zotin, as me ty as... Ala? Zhango mos harron ka, mos Zamira. O, zoti mama, mos ja bojmë kështu ta rob.